Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kabira. Amma ba'd. Fallahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma ij'al ma nata'allamuhu wa nu'allimuhu hujjatan lana la hujjatan alayna, shahidan lana la shahidan alayna, shafi'an lana indaka ya rabbil alamin, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit mëshiruesit, falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu, Zotin krijuesin e botrave. Mirësitë dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dashurin e tij dhe të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelalu i lutemi që kjo dije që ne marrim dhe japim të jetë argument për ne ditën kur do të takojmë Zotin xhalla xhelalu, dhe jo argument kundër nesh. Dëshmi për ne dhe jo dëshmi kundër nesh. I lutem Allahu xhalla xhelalu që kjo dije që ne marrim dhe japim të jep ndërmjetësim dhe shefaat për ne ditën kur do të takojmë Zotin, atë ditë ku nuk bën dobi asgjë përveç se zemrës së shëndosh dhe veprave të mira. I lutem Allahu xhalla xhelaluhu që të jemi kështu siç jemi sot bashk ditën e gjykimit në hijen e arshit të Zotit. I lutem Allahu xhalla xhelaluhu që të jemi kështu siç jemi bashk në xhenetet e Allahut në Firdausin A'la, me pejgamberët e Zotit, me dëshmorët, me njerëzit e sinqertë dhe me njerëzit vepërmirë. E falenderojmë Allahun xhalla xhelalu i cili na dha përsëri mundësinë për këtë takim të dytë për sot, i cili do të trajtojë një tematikë po aq interesante sa ajo që ne trajtuam në ligjëratën e parë ose në referatën e parë. Edhe kjo ligjërat është përgjigje për një pyetje. Në çfarë i thrasim njerëzit? Pra ti nuk mund të jesh i suksesshëm, ti nuk mund të jesh një thirrës i mirë, në qoftë se nuk di se për çfarë po thret. Dhe kjo gjë në të cilën ti thret çfarë ka, çfarë ofron. Ti nuk mund të merresh me njerëzit të thosh është i mirë Islami, është i mirë Islami, Islami. Ai thot konkretisht çfarë është Islami? Çfarë të ofron Islami? Çfarë zgjidhjesh e Islami? Ç'është Islami? Unë shpesh herë kur lëviz nëpër botën e shqiptarëve të emigruar, po edhe kur lëviz nëpër Shqipëri apo në Kosovë kështu, ndonjëherë u bëj njerëzve një pyetje shumë të çuditshme, xhamatlive ose njerëz që prezantojnë. Me jep për kufizimin e Islamit. Si nda hapi për kufizimin e Islamit? Ndërkohë që ke 10 vjet që fal namaz. Ndërkohë që ke ndoshta 20 vjet që fal namaz, ose 2 vjet që fal namaz, ose 6 muaj që fal namaz, 1 muaj që fal namaz. Çdo njeri kur bëhet pjesë e diçkaje, mbi të gjitha mëson për kufizimet dhe termat. Kështu dhe Islami ka nevojë të dish se ç'është kjo fe në të cilën i fton njerëzit në të. Dhe kjo do të jetë inshallah taala dhe ligjërata jon e dytë inshallah taala. Në çfarë thrasim? Ç'është ajo gjë në të cilën ne i ftojmë njerëzit? Në përgjithësi njerëzit japin një përgjigje, thotë i ftojmë njerëzit në Islam. Po ç'është Islami? Kjo do të jetë pikërisht ligjërata jon inshallah taala me shpresën e të Madhit Zot xhalla xhelaluhu. Normalisht kur flasim për Islamin, do të flasim për kuptimin e tij gjuhësor dhe thjesht, që është të dorëzohesh. El-Islam huwa al-istislam. Islami është të dorëzohesh pa kushte. Dorëzohesh pa vënë kushte, dorëzohesh. Dhe kështu çdo musliman që është musliman i dorëzohet Zotit pa kushte. Pse? Sepse ai është Zoti. Dhe ti i dorëzohesh atij sepse ai është Zoti. Do të thotë se ai ka gjithçka në dorë, çfarë ka të bëjë me ty, për këtë arsye dhe i dorëzohemi Zotit. Ndërsa si koncept dhe si term, Islamit janë dhënë shumë përkufizime. Dhe unë nga këto shumë përkufizime kam zgjedhur 3 që i kam parë interesante. Do të ndalemi pak tek këto 3 përkufizime të përgjithshme rreth Islamit, pastaj do të futemi në detaje. Përkufizimi i parë. Feja që ne ftojmë të quhet Islam, dhe Islami është el-istislamu lillahi bit-tauhid, wal-inqiyadu lahu bit-ta'a, wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi.
Ti dorëzohesh Allahut duke e njësuar. Po s'pati tauhid dhe po s'pati njësim, s'quhet më dorëzim. Ti dorëzohesh Allahut duke e njësuar. Ti bindesh atij si duke e adhuruar. Të distancohesh nga idhujtaria dhe idhujtarët. Ky është Islami. Ne ftojmë në një fe e cila i fton njerëzit të dorëzohen Allahut duke i njësuar askujt tjetër, Allahut duke i njësuar. Ti binden në Allahut, jo thjesht bindje, një bindje kështu në ajër, një bindje e cila është një bindje absurde, jo konkrete, bindje reale, si duke e adhuruar, ose përndryshe nuk quhet bindje. Jo vetëm kaq, feja e njeriut nuk plotësohet nëse nuk vendos një hendek dallues mes idhujtarisë dhe idhujtarëve. Ky është Islami. Ky është Islami në të cilin ne i ftojmë njerëzit në një nga përkufizimet e tij. Po flasim disa përkufizime të përgjithshme se pastaj do të ndalim në detaje. Sepse nëse ti nuk e njeh atë për cilën po i fton njerëzit, atëherë është problem kjo punë. Je i dështuar qysh në origjinë, qysh në nisje, qysh në piknisje, je i dështuar. Një përkufizim tjetër shumë i bukur dhe interesant. Islami është përgjigja e saktë për 3 pyetjet më të rëndësishme që nuk gjejnë përgjigje vetëm se në Islam. Kush janë 3 pyetjet që nuk gjejnë përgjigje vetëm në Islam? Këto pyetje janë: min ayna ji'tu? Limadha ji'tu? Ila ayna sa'adhhab? Nga kam ardhur? Përse kam ardhur? Ku do të shkoj? Islami jep përgjigje për këto 3 pyetje. Jep përgjigjen se nga ke ardhur. Se Allah është krijuesi e tjerë deri në fund. Jep përgjigjen se përse ke ardhur. Përse? Pse të solli? Përse të solli në këtë botë? Pse të solli në këtë jetë? Në Islam gjen përgjigjen. Wa ma khalaqtul jinna deri në fund. Po pastaj çfarë do të ndodhi me mua? Islami jep përgjigjen se ka ahiret, ka ngjallje, ka xhenet, ka xhenem e tjera. Islami jep përgjigjen e saktë për njeriu në jetën e kësaj bote. O vëllezër, është si puna e dikujt që kur është 3 mbrëm darkët me flet gjumë, ka qenë ke dhoma e tij e shtëpisë. Dhe nga ora 2 e natës, 3 e natës i del gjumi dhe e gjen veten në një dhomë të errët që nuk është dhoma e tij. Te gjumi habitet. Shef as raftin, as krevatin, as ngrosën e shtëpisë tij, as gjë nga shtëpia e tij. Kush janë pyetjet që i vinin njëut në këtë moment? Nga erdha këtu? Ç'bëj unë këtu, mi fjalë? O çfarë do të bëhet me mua, mi fjalë? Mbasi erdha këtu. Edhe njeriu në jetën e kësaj bote është në errësirë. Tamam si ai njeriu i cili çohet natën dhe e gjen veten jo në vendin e tij në një errësirë. Atëherë vjen Islami dhe të ndriçon. Për këtë arsye Allahu xhallahu xhallahu kur flet për besimtarët, si e ka quajtur procedurën e udhëzimit? Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allahu është miku dhe i dashuri dhe i afërmi i besimtarëve, i nxjerr nga errësira në dritë. Allahu xhallahu xhallahu kur bën krahasimin mes të udhëzuarit dhe të pa udhëzuarit, si e bën krahasimin? E bën krahasimin afaman kana maytan fa ahyaynahu waj'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas. A mund krahasohet një njeri i cili mbasi ishte i vdekur, pas kishte përgjigje dot për asgjë. Dhe ne i dhuruam atij dritë për ta udhëzuar se si të eci në jetën e kësaj bote. Kjo është drita për të cilën ne flasim, përgjigjet e Islamit. Normalisht, për gjithë secilin për këto përgjigje ka nevojë për ligjërat, por nuk është kjo tematika jonë sot për të ndalur. Një përkufizim tjetër për interesant që është dhënë për Islamin është nidhamun
yuhaqqiqu lil bashariyati as-sa'adata fi ad-darain. Rregull, mori rregullash dhe normash që i realizojnë njeriut lumturinë në dy botët. Në ahiret edhe në jetën e kësaj bote. Ky është Islami. Pra nëse këto me ditë shkurt ç'është Islami, siguron dhe të bën të lumtur në ahiret, në botën tjetër, dhe të bën të lumtur edhe në jetën e kësaj bote. Ky është Islami, për cilin ne do të flasim, për cilin ne flasim dhe në të cilin ne i ftojmë njerëzit. Nëse do të ndalemi pak më në detaje, pra këto ishin disa përkufizime të përgjithshme për fen ton të dashur, që Allahu xhallal xhelalu na ka sjellë si dritë për të ecë, për të jetuar, për të kuptuar pse jetojmë, dhe një fe e cila e kënaq Allahun dhe nëpërmjet të cilës njeriu fiton kënaqësinë e Allahut xhallal xhelalu. Nëse do të ndalemi me detaje, Islami çfarë ofron? Çfarë ofron? Çfarë ka Islami të veçantë, specifike? Një, të njeh me Allahun dhe të drejtat e Allahut. Të njeh me Zotin. Kush është Zoti? Si është Zoti? Ora çfarë takon Zotit? Përgjigjen për këtë nuk mund ta gjejsh vetëm se në Islam. Po do thonë po edhe të tjerët, ata thjesht pretendojnë, nuk kanë material, nuk kanë çfarë shesin treg. Islami të jep përgjigje për Allahun. Kush është Zoti? Mbasi në Islam, besimi abstrakt do thotë mos besim. Pra nëse dikush thotë besoj Zot, ka Zot. Kjo në Islam është mohim dhe mos besim. Jo, besimi në Zot do të thotë që ke të bësh me një Zot i cili ekziston dhe ekzistenca e tij ka atribute, ka epitete, ka emra, ka merita, ka të drejta, ka detyrime ka shiti, po edhe ai ka njohur të drejta ndaj ti, dhe ai vetë ka marrë disa detyrime ka shi vetes ti, për çdo kënd që e njeh atë. Allahu xhallal xhelal njihet, Zoti pra, i vetëm, i vërtet, absolut, njihet nëpërmjet Islamit. Pra Islami të njeh ty me Allahun xhallal xhelaluhu. Atë Islami që ka, mashallah, ja vlen më marrë me Islamin. Po, 2. Islami të njeh me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ne si i njohëm? Kush na njohëm me të? Si u njohëm me të? Nëpërmjet kujt? Nëpërmjet Islamit. Pasi Islami nuk ka kuptim nëse nuk njeh kë Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Pra Islami të njeh me Allahun, të njeh me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, pa të cilin nuk ka Islam dhe nuk ka kuptim Islami. Dhe ai është i cili na njohun neve me Islamin dhe me Allahun, se si do të ishte mënyra për ta njohur ne Zotin, vetëm se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. 3. Islami të njeh ty me mënyrën se si mund të arrish tek Zoti. Pa jo vetëm që të njeh me Zotin dhe të njeh me profetin, po të njeh edhe me rrugën, shkaqet, arsyet, mënyrat, mjetet që duhet ndjekësh në këtë rrugë, që në fund fare të përfundosh ku? Tek Allahu xhallal xhelaluhu dhe tek kënaqësia e të Madhit Zot xhallal xhelaluhu. Islami do të thotë që njeriu të jetë vepër mirë. Ose përndryshe s'ka Islam nëse nuk ka vepra të mira. Për të arsye nëse do të vim ne tek disa përkufizime që dietarët Islamit i kanë bërë imanit, kush është minimumi për të quajtur një musliman besimtar? Kush është minimumi? E pakta gjë, duhet bëj një vepër prej veprave specifike të Islamit, ose përndryshe nuk quhet besimtar. Që është namazi, apo agjërimi, apo zeqati, apo haxhi, apo xhihadi, kështu me radhë. Pra Islami është ajo fe që e bën njeriu të angazhohet me adhurim. Pa nuk mund të jetë si këtjerët, po besove thotë se ka dhe kaq mjafton e fiton xhenetin, mund dënohesh 3 ditë në xhenem, ferr, po pastaj je i sigurt që je për xhenet. Në Islam s'ka kështu. Islami është ajo fe që angazhon njeriu në punë të mira dhe në adhurim. Ose përndryshe nuk quhesh musliman dhe nuk je musliman. Islami është ajo fe që origjinën e ka prej Zotit. Buron nga kush? Nga Zoti xhallal xhelaluhu.
Si tha Zoti për Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, "Wa ma yantiqu anil hawa", nuk flet nga vetja e tij. Nëse i bëj një pyetje dhe për s'kishte dije për të, çfarë thoshte? Hatta ti jeni Xhibril, derisa të vi Xhibrili të më sjelli. Nëse gabonte në një mesele, vinte Xhibrili dhe e korrigjonte. Pra kjo fe nuk buron prej Allahut dhe prej pejgamberit, jo. Kjo fe buron prej Allahut vetëm. Burimi i kësaj feje është Allahu. Pra kjo fe ka burim hyjnor dhe është njerëzor në praktikim. Ky është Islami. Buron nga Zoti. Për këtë arsye quhet Islam. Nuk quhet feja muhamedane, nuk quhet islamizëm, s'ka lidhje. Është Islam. Pra buron prej Allahu xhalla xhelalu. Ndërsa zbatueshmëria e kësaj feje është njerëzore. Natyra e saj është njerëzore. Origjina dhe burimi është hyjnore, vjen prej Zotit xhalla xhelalu. Dhe kjo është veçori specifike e Islamit, sepse të tjerat kanë humbur. Të tjerat janë prodhim njerëzor. Ka shkruar Mateu, kanë shkruar shkrimtarët, kanë shkruar historianët e tjerë. Është burim njerëzor, ndërsa Islami është burim hyjnor. Zbatimi i Islamit është njerëzor. Ndërsa zbatimi i të tjerëve që nuk janë Islam, çdo lloj ideologjia apo feja apo besimi s'ka lidhje fare me ato që quhet lidhje me Zotin xhalla xhelalu. Kjo fe është e plot dhe e plotësuar. Islami është një fe e plot. Që do të thotë, nëse dikush do të ndaj trashëgimin, ka Islami parashikim për këtë punë? Ka. Nëse dikush do të bëjë një martesë, ka parashikim Islami për këtë punë? Ora dikush do të merret me funeralin e një njeriu i cili ndron jetë, parashikon Islami? Është luftë, parashikon Islami? Është paqe, parashikon Islami? Ka tregti, parashikon Islami? Ka qiradhënie, parashikon Islami? Ka gjyq dhe gjykat? Ka shtet dhe formim shtet? Parashikon? Është i plot. Për këtë arsye nuk ka pas asnjëherë nevojë Islami ta korrigjojmë këtë se ka ngel, nuk është përmend në Islam kjo gjë, hajde ta fusim me fjalë. As s'ka ndodhur. Pse? Se Zoti e ka plotësuar, është prej Zotit dhe është e plotësuar nga Allahu xhalla xhelaluhu. Dhe s'ka nevojë për plotësime njerëzore. Kjo është një fe e cila përfshin të gjithë jetën e njeriu. Siç e përmenda pak më vonë. Ore në kapilare, në detaj. Nuk lën detaj kjo fe pa ndërhyrë. Pse? Sepse është sistem i të jetuarit. Është alternativë për të jetuar në këtë botë i lumtur, si të gjithë alternativat e tjera njerëzore, po ndryshe nga alternativat njerëzore, kjo është një alternativë hyjnore. Kjo është një fe e cila ka ardhur gjithëpërfshirëse e kohëve dhe njerëzve. Që do të nuk është një fe që, me thon drejtën, kur nuk ishte internet, kur nuk ishte televizor dhe kur nuk ishte celular, ishte tamam. Po tani që dolën këto, doli jashtë loje, absolutisht. Është në interneti, është fut më shumë lojë. Është celulari, është fut më shumë lojë. Ka ecë shkenca dhe është zhvilluar, ka ecë përpara, më shumë është fut në punë. Gjithëpërfshirëse e kohëve dhe gjithëpërfshirëse e njerëzimit. Nuk është për delet e humbura të Izraelit. Nuk është për popullin e Medjenit, nuk është për popullin e Adit, jo, për mbar njerëzimin, alemia, është universale. Dhe kjo është veçori specifike e kësaj fe. Kjo është feja jonë. Për këtë arsye ka ardhur në Shqipëri kjo fe. Për këtë arsye ka shku në Amerikë kjo fe. Për këtë arsye ka shku në Australi kjo fe, apo në Gjermani e kështu me radhë. Kjo fe është një fe e cila mbart në vetvete lehtësimin si parim bazë të saj. Pra këtë bësh me një fe e cila ka parim. Jo ku të ketë në një rast, jo parim në fen ton është lehtësia dhe lehtësimi. Wa ma ja'ala aleikum fi d-dini min haraj. Zoti nuk e ka sjell këtë fe për t'i vënë njerëzit në vështirësi. Normalisht që ka sprova, po në momentin që puna arrin në vështirësi, në momentin që puna arrin në pamundësi, kjo fe thot çfarë? S'ka problem, mos e bëj.
Sepse nuk është qëllimi i kësaj feje vetëm se lehtësimi për njerëzimin. Normalisht që do të ketë sprova, ama në momentin që çështja arrin në pamundësi, atëherë ke një nen të veçantë në këtë fe që quhet neni i kujt, neni i lehtësimit. Kjo fe ka një parim interesant që e bën shumë të veçantë, që është drejtësia. Drejtësia në ligje dhe drejtësia në përballjen e njerëzve me ligjin. Pse se vetë Zoti është i drejtë dhe nuk ka sjell vetëm sa atë që është e drejtë. Jo vetëm kaq, po të gjithë shtetasit, të gjithë njerëzit që i përmbajnë kësaj feje dhe këtij besimi janë të drejtë dhe të barabartë përpara ligjit. Absolutisht. Lo anna Fatimata bint Muhammedin saraqat laqata'tu yadaha. Sikur Fatimia, bija e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të kishte vjedhur, unë do të kisha prerë dorën. Kush po flet në këtë gjuhë? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kur shkoi Zeidi ti bonte ndërmjetësim për një rast, tha atashfa fi haddin min hududillah, si ta ti do të ndërmjetësosh për ligjin dhe gjykimin e Zotit? A nuk e di se popujt janë shkatruar atëherë kur kanë futur ndërmjetësimin në ligjet e të madhit Zot xhel. Normalisht argumentet, rastet në Islam janë të shumta dhe nuk është momenti për t'u ndalur. Kjo fe ka parim bazë shpërblimin dhe dënimin. Që do të thotë, kush i përmbahet ka shpërblim në këtë botë edhe në botën tjetër. Kush nuk i përmbahet në parimet e kësaj feje ka për të dënuar në këtë botë edhe në botën tjetër. Po dikush më thotë, ne po i shohim atë që nuk janë musliman, që nuk po dënohen në këtë botë. Prit, sepse dënimi është lloj-llojesh. Dhe dënimi i shpirtit, dënimi i stresit, dënimi i depresionit, dënimi i dëshpërimit, dënimi i një jetë të pakuptim, pa e ditë pse jeton. Dënimi i përjetimit të tmerrit të ardhjes së vdekjes, dënimi i përjetimit të tmerrit të pleqërisë, apo të shëmtimit, apo të rrudhave. Dënim që ne ndoshta nuk e lexojmë për momentin, po ata e vuajnë dhe e vuajnë dhe e vuajnë. Pastaj mos fol pastaj se çfarë do të ndodhi me këta njerëz në botën tjetër. Ndërsa besimtari çdo që ti ndodhi, Allahu është problem në këtë botë përpara botës tjetër. Kush është problemi që jep Allahu besimtarit në këtë botë? Është qetësia dhe kënaqësia me Allahun xhel xhelalu Zot. Çdo që të jetë, sido që të jetë vështirësia, raditu billahi rabba wa bi islami dina wa Muhammed sallallahu alaihi wasallam nabi ajaban li amri almu'min in sha'nahu kullu khair. Shpërto habit me besimtarin. Çdo gjë që ti ndodhi në këtë botë është në të mirën e tij. Jo vetëm kaq, por ka shpërblim në botën tjetër. Lëre në këtë botë, ora në botën tjetër ka xhenet. E ky xhenet është. Në këtë xhenet ka dhe mbi të gjitha ky xhenet ka një titull që quhet përjetësi. Shparimi i fesë, shpërblimi dhe dënimi. Kjo fe ka një parim shumë të rëndësishëm, që është aktuale dhe reale. Pra nuk është Islami diçka që studiohet, mbetet në përlib, është reale, aktuale. Asnjëherë nuk i humb vlera, asnjëherë nuk i del koha, është aktual. Për çdo situatë, për çdo rast, për çdo gjë ka interpretim në Islam. Në anien kozmike si të falem, ka interpretim në Islam. Absolutisht në Islam ka zgjidhje sepse kjo fe është aktuale dhe reale. Allahu xhalla xhelaluhu ka bërë në këtë fe rregulla dhe parime që e bëjnë atë që të jetë e përshtatshme për çdo kohë dhe për çdo vend. Dhe kjo është shumë e mangët, kjo që tash unë është shumë e mangët për cilësuar Islamin, sepse faktikisht duhet thënë kjo fe ka në vetvete parime dhe rregulla dhe dispozita që rregullojnë dhe përmirësojnë çdo vend dhe çdo kohë. Kjo është feja jonë. Ky është Islami. Një moment tjetër shumë interesant që ne duhet të jemi koshient për këtë mirësi që na ka dhënë Allahu xhalla xhelaluhu është se ky Islam përbëhet ose ngrihet mbi ligje. Për këtë arsye kemi në Islam ligjet sociale që trajtojnë jetën sociale të njerëzve. Që përfshihet këtu
kodi i familjes, martesa, jeta sociale në përgjithësi, mënyra se si duhet ngrihen marrëdhënie shoqërore, ndërnjerëzore në Islam kemi ligj të veçantë që është ligji social. Kemi një ligj tjetër në Islam që është ligji i ekonomisë dhe zhvillimit të ekonomisë. Normalisht gjitha këto kanë nevojë për të ndalë, por nuk është momenti për të ndalë. Kemi një ligj tjetër në Islam që është ligji i urdhrit për të mirë dhe ndalimit nga e keqja. Është rregull, ligj i veçantë që ka, si më thon, nenet dhe nënenet ligjet dhe rregullat e tij. Kemi ligjin dhe rregullat e dhënies së fetvave ose opinioneve fetare, i cili zhvillohet mbi rregulla të caktuara, i cili zhvillohet mbi ligje të nenet caktuara, i cili zhvillohet mbi nën rregulla ligje të caktuara. Kemi në Islam rregullin ose ligjin e pushtetit dhe të udhëheqjes. Islami parashikon si ngrihet shteti, si zgjedhet i pari i shtetit, si duhet të jetë ligji, si zbatohet ligji, kush janë ata që merren me zbatimin e ligjit dhe kështu me radhë. Pra pushteti që si më thënë udhëheq, pushteti që ekzekuton, pushteti i gjyqësor, të gjitha këto janë të përcaktuara. Pra nuk është pra ne nuk mjaftojmë me atë fakt që Islami është gjë shumë e bukur. Jo, Islami është parime dhe rregulla dhe ligje. Kemi gjithashtu ligjin e paqes në Islam. Kemi ligjin e luftës në Islam. Kemi ligjin e moralit të sjelljes dhe të edukatës në Islam. Është ligj, cili ka nenet, ligjet dhe rregullat e kështu me radhë. Pra Islami ndërtohet mbi këto ligje. Islami nënkupton çështjet e mëposhtme, besimin, doktrinën. Që do thot në Islam ke diçka që quhet doktrina, besimi. Besimin në Zot, besimin në pejgamber etj. Islami përfshin mënyrën e adhurimit, që do thot me abdese, me namazë, me agjërime, me zeqat, deri në fund, çka ka të bëjë me adhurimin. Islami përfshin marrëdhëniet ndërnjerëzore, që futet tregtia, që adhënia, martesa të gjitha. Islami përfshin kodin penal, me cilën duhet të funksionojë ligji në Islam. Islami ngrihet me një parim shumë të rëndësishëm, që është Ja'al Islamu li tahqiqil masalihi au takmiliha wa dar'il mafasidi au taqliliha. Islami ka ardhur në botë për qëllimin e mëposhtëm, për të arritur të gjitha të mirat e mundshme, ose sa të mundemi prej tyre, dhe për të larguar të gjitha dëmet në maksimum, ose t'i dobësojmë sa të kemi mundësi. Jo vetëm kaq. Po Islami erdhi për të bërë konvertimin dhe mënyrën se si ne duhet të peshojmë kur kemi përblasjen mes dëmeve dhe dobive. Jo vetëm kaq. Islami erdhi për të bërë baraspeshimin kur përplasen të mirat me njëra tjetrën, se si duhet t'i trajtojmë, dhe kur përplasen të këqijat me njëra tjetrën, se si duhet t'i trajtojmë. Ky është Islami, kjo fe kaq e bukur dhe e mrekullueshme që na ka dhënë Allahu xhalla xhelaluhu, për cilën neve nuk na mbetet gjë tjetër vetëm se ta studiojmë, vetëm se ta lexojmë, dhe vetëm që dim shembuj për gjithë secilin për këtyre pikave që ne i përmendëm shumë përgjithësi. Tim si ta argumentojmë. Kur t'i themi dikujt që Islami është ligj për mënyrën se si ngrihet shteti dhe se si funksionon shteti, dhe se si funksionon qeveria, dhe se si duhet të jenë raportet e udhëheqjes me të udhëhequrit, dhe të udhëhequrve me udhëheqjen, duhet dish fakte, duhet dish argumente, duhet dish shembuj. Pra nuk na mbetet neve gjë tjetër mbas këtij përgjithësimi, vetëm se të futemi në detaje, vetëm se të mësojmë. Sepse kjo gjë o vëllezër
nuk mund të jetë me dashamirësi. O valla, Islami, dy si është Islami? Çfarë është Islami? Kjo nuk ja mush kujt mendjen për këtë punë. Një fe e cila absolutisht asnjëherë në historinë e vet nuk është përplasur me logjikën njerëzore. Kjo është prej parimeve të kësaj feje dhe prej veçorive specifike që e ka dalluar këtë fe. Nuk ka ndodhur ndonjëherë në historinë e Islamit që të përplaset me logjikën njerëzore, absolutisht. Më thuaj diçka në Islam që mendja thot, ose logjika e pastër. Lëri mendjet e njerëzve. Mendjet e njerëzve të infektuara nuk mund të jenë model, nuk mund të jenë kriter matës. Flasim për logjikën e pastër. Më thuaj diçka në Islam, thuaj kjo gjë në Islam nuk është normale. Jam i gatshëm të debatoj. Absolutisht. Pse? Sepse Zoti ka zbrit një fe e cila nuk bie ndesh me logjikën e pastër njerëzore. Jo vetëm kaq, por është një fe e cila nuk bie ndesh me natyrën e njeriu. Me natyrën e njeriu nuk bie ndesh. S'ka përplasje mes natyrës së njeriu dhe kësaj feje. Ora në çdo detaj kapu ku të dush. Ndalu ku të dush. Pse? Sepse natyra e njeriu është krijimi i Allahut dhe feja ka ardhur prej Allahut, e Allahu xhalla xhelalu ka sjell një fe që përthithet dhe absorbohet nga është tamam si uji për baltën, që balta e thith. Kështu edhe feja për baltën, njeriu, për materien e njeriu, absorbohet plotësisht, thithet plotësisht. Pse? Sepse të dyja janë prej Zotit. Krijimi i njeriu është prej Zotit dhe kjo fe është prej Zotit. Një fe e cila ka gjetur të mesmen në të gjitha aspektet. Si? Të mesmen mes kësaj bote dhe botës tjetër. Nuk është se një musliman thotë, o bota tjetër, edhe humbet këtë botë sinte, absolutisht. Ky se ka kuptuar mirë fen. Asnjë tjetër që thotë, ta kemi mirë këtu se botë tjetër, ha se kemi inshallah, kemi shahad, absolutisht ky është në rregull. Feja islame gjen të mesmen mes botës tjetër dhe kësaj bote. Feja islame gjen të mesmen e artë mes materjes dhe shpirtit. Që thot, nuk thot ti përkushtohu shpirtit dhe leje materjen, trupin dhe jetën, absolutisht. Po edhe jo jepu ti mas trupit edhe mas materjes dhe harron altarin e Zotit, aty ku duhet falet, e aty ku duhet shprehet, ku duhet prehet shpirti. Kjo është një fe e mrekullueshme o vëllezër, që neve na ka ardhur prej atij Zoti i cili është i gjithditur. Për këtë arsye edhe kjo fe është vetë gjithditur. Një fe e cila na ka ardhur prej të gjithë mëshirshmit. Për këtë arsye kjo është fe e mbushur me mëshirë. Një fe e cila ka ardhur prej të urtit, e cila është mbushur plot urtësi në çdo detaj dhe në çdo nën detaj të kësaj feje. Një fe e cila ka ardhur prej krijuesit, për këtë arsye dhe është fe që i përshtatet nga aja e saj deri në zhën e saj krijesave. A nuk duhet që besimtari nga thellësia e shpirtit të deklarojë dhe të thotë elhamdulillah? Njeriu ndoshta gjithë to domethënie i ka të pambledhura në një dosje në jetën e kësaj bote. Mirë po, do ta kuptojnë botën tjetër se çfarë mirësie i ka dhënë Allahu në këtë fe. Atje do ta kuptojnë më mirë. Për këtë arsye gjëja e parë që banorët e xhenetit do të thonë kur të futet në xhenet, kush është duaja e banorëve të xhenetit? Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falënderimet i takojnë Allahut, i cili na udhëzoi në këtë fe, se mos ishte Zoti, mos ishte Allahu, nuk do të ishim në këtë fe. Prandaj falenderoj shumë Zotin. Kanë thënë dietarët e Islamit, dhe prej gjërave që e bëjnë njeriu të qëndrueshëm në këtë fe, është ta falenderojë Allahun për këtë fe. Dhe ta dedikojë suksesin e udhëzimit në këtë fe Allahut xhalla xhelalu. As gjuarësisë, as mençurisë,
as pasurisë, Allahut. Deshti Zoti afër, unë gjithmonë them këtë shprehje. Ka dashur Allahu që ti jesh pranë ti. Ka dashur Allahu që ti jesh pranë ti me këtë fe. Ka dashur Zoti me të zgjedh, ka zgjedh Allahu xhallal xhelalu. Ka pa Allahu xhallal xhelalu diçka tek ti dhe të ka zgjedh për të qenë për adhuruesve të tij. Atëherë falenderoje Zotin xhallal xhelalu. Atëherë mundohu që të studiosh sa më shumë dhe të mësosh sa më shumë për këtë fe, që kur t'i ftosh njerëzit në këtë fe, dish se çfarë perle dhe çfarë mrekullie të ka dhënë Zoti xhallal xhelalu. Mos u bëj si puna atij që e ka një thesar të mbushur me perla dhe nuk e di se çfarë ka brenda. Shkon treg dhe i shet, i ka pis, i ka pala dhe nuk e di se çfarë ka aty, nuk e di se çfarë vlere ka. Dhe kur del në treg, si afrohen njerëzit. Sepse ky vet nuk din ta reklamoj mallin e tij. Ky vet nuk di t'i bëj hizmet mallit të tij, nuk di t'i bëj reklamën mallit të tij. Dhe perlat e tij shiten çmim shumë të lirë, shiten s'kan vlerë në treg, ndërkohë që ka mashtrues në treg, që i kanë lyë, që i kanë zbukuruar, që i kanë pastruar, që i kanë bot bukra dhe ato ecin. Ndërsa ne nuk e dim se çfarë mrekullie na ka dhënë Allahu xhallal xhelalu. Këto ishin disa orientime të përgjithshme për të kuptuar dhe për ditë se çfarë e veçon këtë fe dhe e bën atë të dallueshme si mirësi të Zotit xhallal xhelalu dhuruar ummetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Lut Allahu xhallal xhelaluhu që të na bëj që të jetojmë si musliman, që të vdesim si besimtar dhe të dalim përpara Allahu xhallal xhelaluhu si të sinqert. Lut Allahu xhallal xhelaluhu që kjo fe dhe ky besim të jetë sebebi dhe shkaku për të fituar kënaqësinë e Allahu xhallal xhelaluhu, për të fituar dashurinë e Allahu xhallal xhelaluhu. Lut Allahu xhallal xhelaluhu që të dim dhe të njohim mirë këtë fe, që t'u japim njerëzve ashtu siç është dhe jo duke menduar ne se si mund ta japim, të ngushtohemi absolutisht. Lut Allahun që të na njohin ne sa më mirë me këtë fe, që edhe ne dim se si ti udhëzojmë njerëzit në këtë fe të bukur dhe madhështore. Lut Allahun xhallal xhelaluhu që të na fal, lut Allahun xhallal xhelaluhu që të na mëshiroj, lut Allahun xhallal xhelaluhu që taksiratet tona ti përfshijë ai në falin e tij dhe në mëshirën e tij. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.